Cybercrime. It's scary. Cybercrime is terrifying. Just as our technology is getting more complex, the bad guys are not behind. Webcams that are being turned on for spying purposes. Në shekullin e 21-it, kanë ndryshuar armët. Nuk po përdoren më predhat e plumbat, por bitat dhe bajtat. Teknologjia nuk e ka zhdukur krimin, vetëm se e ka transformuar atë. Për më tepër, në botën ku shpejtësia përmatet me megabit për sekund, keqbërësit e kanë akoma më të lehtë punën. Ata janë anonim, por ndikimi i tyre është tepër i shfaqshëm. Shumë shpesh dëgjojmë për sulme kibernetike. Ata kohën njerëzit, kompanitë dhe shtetet madje. Por çfarë janë sulmet kibernetike me të vërtetë? Një sulm kibernetik në kupton një thyrje e sistemeve kompjuterike, sistemeve komunikuese brenda një ndërmarrje, një organizate apo një institucioni, do të thotë një çase e pa autorizuar brenda sistemit të cila ka si për qëllim dëmtimin. Rasti i fundit i një sulmi masiv kibernetik është rasti i Colonial Pipeline, veçanërisht pjesa e rjetit të tyre e cila operon një tubacion gazi prej 5500 miljesh, nga Teksasi në New Jersey. Në atë që rezulton të jetë një nga sulmet më të mëdha në historinë e Amerikës. Profesori Blair Tonabazi shpjegon konceptin e ransomware dhe mënyrat e tjera të mundshme për hacking. Disa prej sulmeve të cilat më shumë të pëndodhin kohën e fundit, janë sulmet ransomware, të cilat po i targetojnë drejt për drejt bizneset të ndryshme, përmes të cilave po enkriptohen dhanat e përdoruzve brenda sistemit dhe pastaj në këmbim të dekriptimit apo deshifrimit të atyre të dhanave po kërkohet mjetet të caktuara financiare. E dyta janë sulmet phishing, përmes social engineering apo inxhinieri sociale, të cilat kryesisht ndodhen duke përdorur rrjetet e ndryshme sociale, komunikimin me telefon apo edhe veprimet e tjera. Dhe grupi i tretë i sulmeve të cilat ndodhen janë kryesisht sulme më të avancuara të krimeve kibernetike apo që hyn ato të edhe pedofilia dhe të tjera, të cilat përdorin sistemet kompjuterike duke i targetuar fëmijët të moshave të mitura. Por si të mbrohemi nga diçka që nuk shohim? Sepse sulmet të tilla po tregojnë trend në rritje. Fatkeqësisht për momentin është ligji për siguri kibernetike ende nuk është miratuar, ende është në qeveri për momentin. Është hera tre që po shtyhet, do të ka pas në qershor, pas edhe shtyhet në tetor, tash se duket prap do të shtyhet në planin vjetor legislativ të institucioneve. Kjo në kupton që në moment që themelohet, aprovohet ligji për siguri kibernetike, do themelohet edhe agjensioni për siguri kibernetike, i cili paka shumë të trajtoj këto probleme. E dyta është ne kemi një strategji kombëtare për siguri kibernetike, e cila ka skaduar në vitin 2019 dhe nuk kemi strategji tjetër për me na ndihmu. Pjesa tretë është një ligj tjetër i cili është duke u zhvilluar prej Ministrisë zhvillimit ekonomik apo Ministrisë së Ekonomisë tashmë që quhet, e cila nuk ka të bëjë me pjesën dhe sigurinë e sistemeve kompjuterike të brendshme dhe të jashtme. Duhet të jeni shumë vigjilent sa i përket sigurisë tuaj virtuale. Pra, këshilla më e rëndësishme është të mos çasë në përveçje të cilat janë të panjohura. Është shumë e rëndësishme të mos vizitohet asnjë veçfaqe e cila është e panjohur, të mos klikohen linqet anonime të cilat vijnë për emaila, të mos hapen fajlat anonim të cilat ndodhen nëpër kompjuter dhe gjithashtu të ketë pak më shumë kujdes sidomos për moshat e fëmijëve dhe moshat e të mitura, që në rast të përdorimit të iPad-ve apo telefonave të ndryshëm, të prindit të përdorin mekanizmat e kontrollit të qasjes duke ja ndaluar kyçet nëpër pjesë të caktuara. Ndërsa në aspektin e ndërmarrjeve bizneseve dhe institucioneve, është shumë e rëndësishme të zhvillohen sa më shumë trajnime, vendisim për metodat e sulmeve dhe mënyrën se si duhet të trajtojnë materiale digjitale punonjësit e caktuar nëpër institucione. Por Erblin Gashi nuk ishte në dieni të këtyre këshillave, para se të binte prej e një sulmi kibernetik. Të mos pas shumë djeni në di phishing, një për janë të orëve dhe me thonë,
ka kliku mbi link edhe ju ka poqja e hotmailit me shkru emailin e passwordin. Tasht nuk u kanë legjitime poqe, dhe me thonë, në atë moment që te ke dhonë emailin e passwordin, ty ato dhona të kanë kompromitu, të kanë vjetë. Dhe mas andej pish aty, dhe me thonë, ka rrëdhë pjesë komplet në gjarja, ku kam pas akses në emailin e kompanisë, dhe kam ndryshu detaje. Na faka, do me thonë, që veç e kemi pas dikon që kena mujt me folje dhe nuk kena bo transferin, se është tonë këgjëni shumë e madhe dhe ishë bëtë një shumë problem. Për shkak se që të pare nuk ishën mujt më këthy në bëgarit kompanis, jenë kanë të pakthyshme. Por ka dhe rastet të tjera ku fati nuk është në kratë të tëre? Endë të saj shumë duke punua në web, një kompani cilën e këshëm kontraktu për dizajnimin e webit. Të tëtë fillun sulmet dhe pas 2-3 dite të provam të web faqës. Web faqëa të tëtë nuk ishte më e qasrme. Mas ne filluam të kërkujmë nga kompania si çfarë është ka ndodhë. Dhe u informuam se dhe faqja është hakuar dhe është hakuar nga një shtetë fqinë këtu ofër. Të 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 buat fjallë për Serbi. Me gjitha të jesh hacker nuk nënkupton me pa tjetër se jenë një kriminal në internet. Dy janë grupet kryesore. Kapuq zinjët dhe kapuq bardhët. Dallimi është i thjeshtë. Të parët janë ata që duan të dhënat tuaja. Të dytët, ata që vraponi t'i gjeni për ndim, kur kuptoni se jeni sulmuar nga grupi parë.